Me vdek mërë qia rëp, do shë qa janë bë njerëzit, kanë fillu të zënë gjithë, qia rëp. Kanë fillu njerëzit, qia rëp, nuk din kush me u zënë. Olsi do vritet me Stresin, Aroni do vrasi Stresin, Stresi do vrasi Giovanën, Giovana do vrasi Stresin, unë do vras Fajrin, Fajri do vrasi mu. Hyn lojë edhe i, Amaril do Giovanës. E ke parasysh, është bëj rrëmujë e madhe. Është bëj rrëmujë e madhe që s'ka pjellë motre me i dhënë më rrugë. Rëp shtëpie, e ka thënë mirë Alex Visha. O Zio, të lumt karje Zio, e ke thënë mirë që do vdesin në njërin TikTok? Do vdesin. Pa i këti o të qifsha rëp, do pjellë motre. Hajde, hajde, hajde komentor me adresën tate ta qi motrën në pjellë. Më rëp shtëpie, pra nuk e di qa thoni, ose s'du me i majt anën asnjërit. Nuk e di se s'du me i majt anën asnjërit. Për zotin, po Stresit janë të i ram qaf. Po Stres. Qia rëp, molla. Ore se ju s'kuptoni do t'i gjë. Për zotin, ju s'kuptoni do t'i gjë, o ti Stres. Ma do më gjoshi sekund. E di që ke më shumë karrierë, po ka ra fama, ka ra pilli motrës tate. E di që ke më shumë karrierë, e di që ke më shumë. A kam një moderator këtu herë se kena muhabet për me bëne, se doni me folju? Po kaq burra jeni, si s'del në njëri me adresë origjinale të shaj. Fajri nuk më shan dot më mu. Fajri mu nuk më shan dot më. S'më shan dot më. Fajri mu. O zyshe Lisa. O vlla, unë jam i fort, jam i dobët, jam pjellë ropsh, jam ropqim, ku di gjë qa thonë ju. A ka në një pjellë motre, a ka në një pjellë ropsh, e të më thoj mu po, unë jam ky me fytyrë hape live-in dil këtu. A ka në një? Tashi, o Richard, po mirë me Giovanna. A Giovanna, po e nis me ty, a kupton çfarë rrëmuje ke bë apo vari karin, që i shira. A e kupton? Çfarë rrëmuje ke bë apo që i shira. O Richard, ku ja ta hëngsha zemrën. A e kupton çfarë rrëmuje ke bë? Po të lumt kari, përfiton se je gocë. A e kupton çfarë sikleti ke hap? Fut vetën tatën siklet. Fut Stresin siklet. Fut Semin siklet. Fut Amarildon, a e man men Amarildon? Amarildo Nikollin, a e man men? Ha? E man men Amarildo Nikollin? Ai që ke pas ti dashur, a e man men? Fut atë. Fut Olsin. Fut Aronin. I bëre gjithë të lëmsh, po qa ke më i qifsha, ro? Qa ke? Pa i gara mos me i bini telefonit ju, se do të shaj në njërin. Ej, ngjoni këtu, përveç këtij që është u marrë tashi, përveç këtij që është u marrë tashi, kush është u pa në njëri live? Edhe mi bi telefonit për thënë, o vllai, qa bën respekte, ja qifsha familjen në pill. Përveç këtij që është u marrë tashi dhe qa më kanë marrë. Nga ky moment, e mrapa, kush është u pa këtu live, merr telefon me thënë, o vlla, përshëndetje, ju qifsha motrat në pill, ju a qifsha ropt në gojë. Kush merr në telefon si pill motra veç për me prish live-in, ja qifsha familjen në pill. Në rregull. Ku je Greca? Merrem çik telefon. Ore, po ty kush të rrere, se po nxjerrin këto lajme në TikTok. Kush është ky më? Më bëri kurioz i qifsh. Mbyllë zërin, mbyllë zërin. Nuk dëgjohem vllai, nuk dëgjohem këtu. A dëgjon ti mu? Asnjë, po nuk Jo. nuk më punon ky boksi. Rreptari, jo me mua rreptari. Jo, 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 jo mua kështu, ore, se jam shoku Arditit të budalla. Ore nuk punon boksi, o i smur. Nuk punon boksi, ore. Jo. Ha, ha. Ik, se veç, veç shikoj. Ik. Hajde. Gjatë e shikuar. Paro, shira të vllai, ku ka pjellë motre me m'prek njeri mu ja u shifsha familjen n'gojë atyre që hedhin video se kur më kanë rraf. Nëse më ka rraf në njëri, i lumt kari. Nëse më ka prek njeri me dorë, ja qifsha familjen në pjellë kush. Po le tash këto muhabete vari karin të kanë prek, s'të kanë prek. Ja i shim rop të jo më vlla jo. Ti ore Klevisi Korçës, qifsha rop në pjellë, rop shi, mund të lash herë të pjellë motre vetë hedh video ti. Kush ka rraf, më ka rraf pjelli gjyshës tate atje në arkivol, qifsha rop në pjellë. Rop shirë, më ranë skeleti gjyshës nga koka. Qifsha motrën pjellë, do të shirë rop të rop shirë. Pjellë motre, më më çaj karin mua rop shirë, unë të lash rahat herë vari karit i si pjellë motre. Do famë ti po ça ke tash, do të shirë rop. Rob shirë do ta nxjerr gjyshen nga varri pjellë motre do të kap për flokësh do t'i qi rob do ta përplas nëpër cepet e arkivolit do të shi familjen pjellë motre shirë unë të lash ero kar mos më bëj të ikim Pogradec atje në Korçë t'i qi rob ta hap arkivolin ta kap prej flokësh e t'ja shi motrën ta përplas ne me naj cep muri pjellë motre ta ta çmontoj kufomën o rob shim po më le rahat tashi varikarist rob shim tashi ngjoher këtu kot se jam kurioz ta di muhabet O tiktokera. O tiktokera. O tiktoku, ju që u prekni sedër, atë ju bëj pyetje. O tiktoku. O tiktoku. O tiktoku, atë ju bëj pyetje, o burra me sedër. Ika o të qifsha rop në pjellë, o rop qirë. Ngjo tashi o TikToku, t'ju bëj, si ka mundësi, kot me ju pyt, jam kurios të di. Kur doli stresi, që tha i gjë për Semin, tha që këshu, ja keni lepi gjithë, tha TikToku, tha, u prekët ju, e dolet ju vut stresit, a është këshu muhabeti? Pse nuk dole ti të përfshish, thuj përveç këtij përveç atij. Stresi tha gjithë TikTokun tha, ju ka mbledh Semi, ju ka ble Semi. A tha kështu? E dolet ju tash ju kundërvut. O vlla, është më e ndershme me dal o bisha, po maj manën e Semit, se kështu është muhabeti na leverdis, mos bëni kështu si burra me namuz, se tashi. Tashi. Me që ju prekni ju, a kupton? Pse nuk dilni ju me thënë kështu? Edhe kini kujdes, ju që bëni memo, mos e përmendni emrin tim aty ku dikush, sikur psikopati i funit që del i shan njerëzit krejt në emën timin. Është shtrim aq i fortë, del shan njerëz në emën tonë. Jo në emën timin. Ju bëni memo, ju bëni video, krejt çka jeni këtu në TikTok, krejtve ju kum ble me para. Are, krejt ça jeni në TikTok? Krejt ça jeni në TikTok, krejt, krejtve ju kam ble me pare. Po tashi pse s'u prekët ju? Pse s'jeni prekër? Pare, pse s'jeni prek, se me stresin u prekët, ju dolet ju kundërvut. A jeni burra me sedër? A jeni prek në sedër? Po ç'lidhje ka stresi me TikTokun o vlla, është, siç them unë, siç thoni dhe ju që ja qi rop më të fortit në TikTok, e kena mësu kështu si shprehje, po mu vjen inat. Bëni ju tashi, si të kapemi me stresin, po kapemi se gjasme na ke sha dhe ne, na ke prek dhe ne. Se tha ju ka qi Semi mbyll gjithve. Ju u prekët, doli Xhovana e para. Jo, tha, nuk është e vërtet mu s'ka qi Semi. Në rregull, dakord. Po tashi, po fol për Xhovanën se kam shoqe, s'du me përmend ai rob tjetër. Tashi, Krye servil jam ju qifsha rop në pjellë e ti që thot servil o kar jam i drejtë nuk jam servil o të qifsha rop në pjellë jam i drejtë nuk jam servil a është fakt jo u preket ju se tha tha stresi i ka qi gjithë tiktokun mbyll nuk u preka o kar unë nuk u preka o rrot kari se s'ka ble najherë Semi mua s'ka gjujt najherë asnjë gjë nuk u preka A kupton? Tashi, për ça duhet më prek? Po tashi që ka thënë stre, ai Semi kam ble gjithë TikTokun me pare, krejtve ju kam ble nga i pari deri fundi, pse s'u prekët ju? Hare, pse s'i thoni Semi, dil veçohu. Hare pse s'dilni me i thënë i qifsha rob në pidh, o ti Sem. Pse s'dilni me i thënë, o Sem, dil veçoj, apo vari kar, no plak, është më e ndershme mër burrë, edhe unë t'jem. Pasha Allah, me mni mu Semi me bën ndere, di si dalun para, me kallash, me para kalon plumit e muthem, pastaj kap baba Semin. Pasha Allahun, më parë kalon plumi mbi muthem, do kaloni mi trupin tim para se me shku te Semi. A kupton? Edhe ju jam dakord, no vlla, ju ka bën ndere, ju ka nimu, ju ka majt me lek, ju ka majt me buk, ju ka suportu, dilni tamam o vlla, thuj po, po e mbrojmë se kshu kshu. I qifsha rob, mo na bëni kot sikur jeni prek në sedër në morale, vari ka. Ha pra dili kërkoni llogari, kë ke ble me lek i thuj. Kë ke ble me lek i thuj, mu s'ke ble. Ja ka thënë gjithë TikToku nga i pari te i fundit. S'mndjek mu kjo. As llafi i Semit, që thot ju kam ble krejtve me lek, as llafi i Stresit që thot ju ka qi krejtve mbyth. I pas ka djeg Xhovanës. Tashi, ngrihet stresi, se shiko ça ndodh, ngrihet stresi, ore nuk më shan dot më fare, më harrohet më bet. Ngrihet stresi, shan Xhovanën, përmen emra, përmen fi emra, tashi nerva e sipër shan dhe atë çunin. Shan. Jo shan, po e përfshinte muhabeti atë Amarildën. Amarildën Nikollin. A kupton? O Klodian, o ta qifsha familjen pidh, o Klodian. O ti qifsha rop ngoj, ta qifsha motrën pidh. Hape kamerën ti. Si thu mund të ketë Aroni përplasje me stresin, o vlla. A do më gjosh tashi mua po ça? Nuk ka përplasje në një TikTok. Gjakftotin kur? Gjakftotin kurrë se ka ble me lek. Jemi dakord King. O gjakftot. E di që je ky ti me këtë adresën që shkruan kështu për veten tate. Po jo atëherë edhe mua. Po edhe mua o pall. Edhe mu s'ka ble dot njeri për lek. Me rob shtëpie s'ka ble dot. Di dhe unë me bë si lëpirëse me i shku njerëzve mrapa, po nuk i shkoj dot. Shkoj njerëzve sipas se gjithë Jo, nuk është Syla, është Syla me adresën e Gjakftotit, është Gjakftoti me adresën e Sylës, se i kam marrë adresën. A e kupton çfarë them o Syl? Tashi, problemi është kështu vlla. Ora, më vjen inati i qifsha rob, se unë për këto muhabete dal si varikar këtu në TikTok që zije me njerëzit. Për këto muhabete, o plak, a je burr me namuz? Për këtë punë u zura me Farin, unë dhe me Med Hysenin, që i thash me i do kurvo, legen, o pederast, për këtë punë, se bëm të dy të njëjtin muhabet. Dhe unë, edhe Fari. Edhe po e bëni me shaka. Të dy me shaka tham, hajde ta shaj Med Hysenin. Në rregull. Hajde ta shaj Med Hysenin. Tashi, Med Hyseni doli thot. Po Greca këshu është thot si kozaku, a ne këte se këshu jam mësu këto. Po pse Ermed, unë kam respektu i qifsha rob. Po du të them, shiko për qa dola, shiko për qa dola. O Klajt, po rri mos na bëj si mirë i qifsha rob, se ti je rob qim fare. Ti je varikar, ti o Klajt i laç, ti je pjell robsh. Po ik mo na bëj si mirë ti qifsha rob në pill. Unë të kam respektu, të kam majt afër, fari më shan mu ti qesh atje ha ha ha. Mirë atë, po të shau, të qiu rob, të degjeneroj, të qiu familjen, të qiu fisin, të qiu grun, të qiu mamin, respekte, të qiu babin, të qiu të gjithë, e ti vetë rri prap moderator të fare, ore je varikaristi apo çfarë? A je çun varikarist apo ça? Tashi, bëni pak paralelizmin. Bëni pak paralelizmin se ça du të them unë. O vlla, mu po më doqi bytha, unë po jam burr me sedër, burr me norma, burr me namuz, që s'duroj dot jam njësoj me gjithë. A kupton? Jo me njerin po. Tashi, unë këtu, fajri këtu. Të dy ne thonim, hajde ta shaj Med Hysenin. A kupton? Live. Hajde ta shaj Med Hysenin. Tashi, futet Fajri live me Medin, kishte 3000 veta Fajri, këtu kam 1500. Kishte 3000 veta dhe i thoshte Medit dhe shau Greca, e pesi desh shau, tha mu hajde ta shajm. Po ai ashtu është tha Med Hyseni, tha si kozaku, tha se kështu janë ato tha. Po mirë mër Med, të njëjtën gjë e thash unë, të njëjtën gjë e tha Fajri. Pse unë qekam kurv edhe Fajri nuk qeka kurv? Apo se ka 3000 veta, ai dhe vari karin ishte çuni mirë. Të nesmen, të nesmen, mu! Erdhëm themu, o Grec, ja ne këtej nuk jam mirë, ma vë, ma bëj hallall, unë e di që je çuni mirë, njërën tjetër, no jam dakord unë. Kjo është njësoj, nëse ti do më thoje mu o kurv, se ke ma thënë njëjtën gjë, do t'i thoje edhe Fajrit, o kurv. Tashi, doli stresi tha, Semi ka qi gjithë TikTokun mbyth, mu s'më dogji. Për kokë të vllajt nuk më dogji se s'më ka qi mu o kara, nuk më ka qi. I dogji ca robëve, e dolën ju vunë Semi, duke fillu nga Xhovana. Në rregull, duke fillu nga Xhovana, se tha stresi. Semi tha ka qi gjithë TikTokun mbyth i ka ble krejt me pare. U hodhën këta tashi. Ne po mrojmë Semin gjasme o Sema, ne po të mrojmë ty, po ti hajt na gjuj na i luan se ne po të mrojmë, po dalim në luftë për ty. A kupton? Po i shpallim luftë stresit e reperit njohur Arkimed Lushës po i shpallim luftë për ty. A po i shpallni luftë ju, po shiko ça ndodh, ku du dalun. Tashi ju i shpallët luftë stresit, me demek po mrojnë Semin. Po ça të bëjmë ne që dak, la, dalim bukur te populli? Po prit se jena dhe ne pjesë e TikTokut, ti dile thuj përveç këtij, përveç atij, ju tjerëve ju qiro, në rregull. Në rregull, këtu bashkohem me ju, unë jam dakord. E para punës mu s'më dogji. Po dhe me m'djeg, po prapë po ju jap drejt që hajt se na dogji se jeni burra me sedër, ju ju dogji dhe goca me sedër. Ju dogji, ju dogji. E shkuti u dolet me video, o ti stresi, ti je ai që të mbron, ti je ai që të bën e kshu e jemi dhe ne. Dakord. Po tashi, po tashi pse nuk dilni ju? Edhe kini kujdes. Kështu nuk dilni ju. Ju bëni memo, ju bëni video, krejt që keni shtu TikTok, krejt dhe ju kum ble me pare. Krejt qa jeni në TikTok, krejt ju kam ble me pare, pse s'delni ju? Mu prap s'mdjeg. Për zotin e sem them ke drejt. Pash Allahun e sem për kokë të familjes nuk ka rob më të mirë se ty. E nuk m'djeg. Pse s'dili tashi ju? Pse s'dili me bë video ju për Semin? Kujt i thu ti jena ne e thuj përveç? Hare. Hare. Po hare pse s'dili qifsha robt? Mani anën, jeni drejt, a jeni drejt? A ju përfshiu të gjithëve? Te stresi u dogji ju, se stresi s'gjun gifte. Se stresi s'ka, s'ka dhe buxhet i shkreti, a kupton? S'ka dhe buxhet, ka rënë buxheti. Bleva unë iPhone 17, a ju më thatë më kush ta bleu stresi, po jo se s'ma bleu stresi, jo kara. Këtë ma bleu i biliarder, kurse këtë këtu 17 ma blen futbollistët e kombëtarës. Ju thatë ta bleu stresi, o kar, kur më blen mu iPhone 17, stresi tha, a ma, o greza ma japësh lali 16 për këtë. Për këtë. O, i vana japi! O gresa, do ma japësh vllai tat 16 për këtë. Thashun, po mirë. Kam dhe i 13 Pro Maxun. Kam dhe i 13 Pro Max, e ishim të pi kafe, unë stresi dhe Flor Bana. A do ma japësh vllajt edhe 13 tha Flori? Po është i thymi tha shumë rapa, po ma jep tha vari. Ju thoni ta ka ble stresi, tashi. Du dal te tema unë, që nuk ka buxhet stresi, dilni ju. A kupton? Pa le pra, mos bëni kështu i shifsha rob, se e dim gjithë, e dim kapacitetin e ju, e dim logjikën. O kar, ore, Gjoni, po pse i shifsha motrën? Vaj, vala, api! Ky është kar derr, pra. Ja, a shikon si them unë? Ta krujnë një me Alvana Rapin, them unë, po si qiva rob. E pastaj them djeg bytha dhe mu, se është e live im. Thoni këti ju Klajdit lash, që as gjuna si gjë them, po i ke që i qi rob Klajdit. A kupton? Edhe kështu mua beti juj me semin. Thoni o vllai, po mam, po m'nimon, luft me kokë. Mos bëni pra kështu i shifsha rob, e dim gjithë. O mirë mbrama vllai, përshëndetje. O plak, me thënë që është për të thënë, me thënë që është për të thënë, stresit nuk i duhet fare kjo lloj gjëje që është të marrë me TikTok. Po do me thënë, karriera ka i lloj shtresash. Ka dyshemen, ka dhe majën, a kupton? Arritës përpiqet se ça do me kap. Tashi, stresi ka qenë gjithmonë kryet vëmenjës, qendër të vëmenjës, stresi, noizi, kushdo rob që është, se ju se keni provu. Ka qenë gjithmonë kryet vëmendjes. Edhe tashi, vjen dhe mosha, a kupton është si puna i pidhi, me marrë i pidh të bukur ti, i supermodele që ka qenë gjithmonë vëmenje, kështu gjithë i shkonin çunat mrapa. Vjen mosha rritet kjo, bie dhe reputacioni, bie dhe hijeshia. Edhe nuk bi më sy, tashi bën gjitha mënyrat për me ra në sy. A kupton? Edhe stresi ndonjëherë se Si do që t'jetë mër burr, nuk e, e do robi famën, a kupton, me i shi rob nuk e që e bën, bën e herë në gjë që s'duhet për këtë famën, a kupton. Por, pash Allahun jeni duke i rëmë qafë, për zotin jeni duke i rëmë qafë. Edhe tashi, shkoni ju dilni bëni këtë, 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 këtë. Thuj o vllai, po, po e mroj semi se na leverdis, nuk ka si gjë të keqe, është më burrërore, është më gangsterlikshë, është më normale. Ju tashi, ju preket ju se tha stresi, ju ka qi semi mbyth. Ça ndodh tashi? O Elvana Rapi! Ça ndodh tashi çohet stresi? Se i çik i ka ik petlla stresit. I çik thoni ju i ka ra fama. I çik thoni ju se ecin muzik. I çik me ndodhe vetë ashtu i ka ik petlla, thot i qi rop në njëri, thot ku t'ja qi rop ta bëj shembull. Të marrë dhe famë, thot, marrë dhe audiencë prap, e ti qi rop. E ça bën stresi tashi ngrihet Xhovana me video. Delej po ti moj filan fistek, nga ty e sipër ja fut dhe këtij Amarildos. A kupton, po ky Amarildo është në punë vet. O Elvan! Ky Amarildo është në punë vet. A kupton? Nuk ka lidhje me këtë Xhovanën, ka një Ore, nuk ka lidhje o vlla Amarildo me Xhovanën. Po tashi, se Xhovana hy si peshku pa kokë, si unë, si tjerë, se ngacmonen e me njerëz, a kupton? Po tashi të themi çfarë është për të, si është logjika, besoj dhe ju e dini. Deri sot, menoj unë me timen, deri sot, menoj unë me timen që Gjovan edhe se kam bezdis ropt, edhe se kam ngasmu dhe se kam kundërvu shumë, se thojnë, ha se e dashura filanit, edhe çik problematiku i çik kështu kanë thënë, leje se kush po merret, a kupton, i kanë hap rrugë dhe nga jo. Tashi Giovanna, veç se e vlerësu si mundësi me nejt veç, e fut në telashe, tashi e zet taksirati burrin e huj me stresin, i thotë, ore ça ke ti me mu? A kupton? A kupton çfarë du të them ore? Dali këto muhabete kot në kot. Shash me rob, shash me fis, shash me motër, shash me gru vritësh. Për ça vari kari? A pse as, po nuk është më Giovanna me atë o vllai. Nuk është Giovanna më me Amarildën më burr. Se ja punë me deklaratë se kam shok. E takoj për ditë, dal për ditë. Për zotin, nuk kam asnjë lloj kontakti, no mu kontakt. Si po? Po s'është me rob shpia, ta marr në telefon. Pasha Allahun, nuk është, e kam shok Amarildën, për kokë të familjes nuk është më burr. Nuk janë më bashkë burr. Ore me rob shpia kam sh... Ore, s'besoni që kam shok a qa? O vlla, nuk e ka... Për kokë fam... Ore, isha të pi kafe qëparë. Isha të pi kafe, dolëm kështu kështu. O vlla, s'po e lë... Ore, që... Ka gjetë belan çuni huj. O, ta hënë kështu tillë se merë dhe vetë, sa. Përshëndetje. Ça bën? Mirë si je ti? Mirë, të kam thirrë një dy herë live, po s'ke ardhë. S'kam ardhë vërtet. Pse? Njoh mirë.